Nesër në gazetën Kosova Sot mund të lexoni skandaloze, cilës kompania besoi KQZ-ja tenderin për bartjen e flet votimev, kur dhe të mundin gjyqtarët vendor të ndajnë drejtësinë bazuar në ligje dhe prova. Çka ka ndodhur me rastin e vjedhjes së Arit në Pej? Si komentohet formimi i Aliancës së Re Ballkanike? Apo rikthehet Duna në veri pas vrasjes së doganierit e Oleksit? Pse dështoi në seancë parlamentare votimi për raportin e PTK-s? Nesër edhe shtojca magazin Radio Televizionin Stene. Jo e madhe shpërblysi në kuadrë të festime për 15 vjetorin e gazetës Kosova Sot. 15.000 shpërblime i presin leduzit fat lëmë prej tëre, 20.000 euro, si dhe bursa e shumë dhurata tjera atraktive. Ledzojni të vërtetën në gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përdetshme Kosova Sot. 15 vjet me ju, panë shmëri, ledzo shmëri, besu shmëri. Gazeta nr. 1 në Kosovë. Kosova Sot.